Ka marë Parlamenti Europian të cilët kanë votuar me shumicë votash për të miratuar udhëtimin pa viza për sërbët e Kosovës që mbajnë pasaporta sërbe të lëshuara nga Drejtoria Koordinuese në Serbi, siç njofton Parlamenti Europian. Eurodeputetët kanë miratuar udhëtimin pa viza me 406 vota për, 97 kundër dhe 94 abstinime. Kjo siguroi që gjithë rajoni Ballkanit Perëndimor të ketë të njëjtin regjim të vizave për udhëtim në Bashkimin Evropian, thuhet ndër të tjera në njoftimin e Parlamentit Evropian. Me qenë se Parlamenti ka miratuar propozimet e Komisionit pa ndryshime, ai mund të hyjë si ligj pasi të miratohet nga Këshilli. Ai do të hyjë në fuqi në ditën e 20 pas publikimit të saj në Gazetën Zyrtare të Bashkimit Evropian.